Qerdhja për fëmi në Klin do të kushtojnë mbi 530.000 euro finansuar nga bugjeti i Ministrisë së Arsimit. Ministri në detyrë Shyqëri Bytyqi tha se kjo qerdhe do të jetë moderne. E vumë kur themelin të projekti shumë të rëndësishëm, që është fjala për qerdhe të fëmijëve, e përgëzoj këtë vend që do të ketë një qerdhe të rëndësishme, uroj edhe kryetarin, cili na bën një pyetje të jashtëzakonshme këtu në komunë, dhe uroj gjithë qytetarët e Klinës për këtë objekt të qerdhës, e cile ka rëndësinë e veçantë, sepse është në kuadër të angazhimeve tona të përbashkëta, që të kemi sa më shumë infrastrukturë për edukimin e hershëm. Kryetari komunës së Klinës Zenon Elezaj e mirëpriti këtë projekt për fëmijët. Besoj që kjo është projekti më i rëndësishëm që po fillojmë komunën e Klinës, sepse janë pyetje gjeneratat e të armës Kosovës. Faleminderit shumë. Ndërsa deputetja e LDK-s në kuvendin e Kosovës, Mirjeta Kaludra, e quajti këtë projekt të domosdoshëm, pasi që si pasaj, qerdhja ekzistuese nuk i plotësonte nevojat e fëmijëve.